Një grup kriminal është shkatruar në Shkodër, ndërsa në prangë është vënë Nikolin Livalli, banues në Shkodër. Sipas policisë, 32 vjeçari u shpall në kërkim në kuadër të operacionit policor të koduar Tripël, të zhvilluar në prill të vitit të shkuar, pasi në bashkëpunim me tre shtetas të tjerë të vënë tashmë në prangë. Ushtronin në formën e grupit veprimtarit kriminale të shpërndarjes së lëndëve narkotike, kokainë dhe kanabis dhe falsifikimit të dokumentave. Nga kjo operacion u sekuestruan sasi lënde narkotike e kokainë, 4.3 kg kanabis dhe disa dokumenta false. Ndaj 32 vjeçarit, gjykata rrethi gjyqësor Shkodër ka përcaktuar masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikëve, falsifikimi dokumentave dhe falsifikimi letër njoftimeve i pasaportave apo i vizave. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme.